200 vite pas vdekjes një pjesë e trupit të Shën Don Boskos po bën gjirën e botës. Relikët e këtij shenjti kanë mbërritur edhe në qytetin ton. Paraditën e sotme është mbajtur mesha e shenjtë ullhiqur nga imzot Angelo Masafra, arqipesh i diocezit Shkodër-Pult dhe me pjesëmarrjen e shumë meshtarëve salezian si dhe besimtar të shumtë në kishën Don Bosko. Për ne ka domethënie të madhe sepse kjo qendër mban emrin e Don Boskos, kjo kishë mban emrin e Don Boskos. Ne jemi ndjekësit e tij, edhe trit vazhdojnë me përjetu për shpirtërinë e tij. Edhe të kemi këto relike më të shtrenjtë, që është pikrisht pjesë e trupit i ti, do të thonë, e shtret është një nxitje për ta vazhduar me besnikëri misionin shpirtëror që ai na ka lënë neve. Miku i të rive Don Bosko ishte prifti që themeloi qendra trajnore Don Bosko fillimisht në Torino, Itali, por që me kalimin e viteve u përhapën pothuajse në të gjithë botën. Pas vdekjes ai u shpall shejt dhe një pjesë e trupit të tij ishte balsamosur për t'u ekspozuar në 200 vjetorin e vdekjes së tij. Një ditë speciale me një ngjenjë të veçantë për të gjithë besimtarët katolik e në veçanti për të rit të cilët shejti ju a kishte kushtuar jetën, emocionet ishin me të vërtetë të papërshkrueshme.